Misë gjej, prapë kështu si ishim vjetë, dhe me thonë shpejt, kalun kjo vit, kaloj kjo vit, dhe prapë jemi zbashku, edhe më vjen mirë që jemi kështu, në këtë formacion, në këtë staf, edhe e shofë që jam i misardu në në kjo në gjithmonë. Faleminderit shumë. S'ka gjë, me përzemërsi u mirë presim gjithmonë. Ka kaluar një vit, pra brenda një viti jam shumë e bindur që keni patur shumë aktivitete. Me çfarë keni punuar më shumë? Çfarë projekte keni realizuar? Po them të drejtën, gjatë tan vitit angazhime ka pas shumë në prahenjë të ndryshme, në përmbrëmje, në aspekt kështu pak më profesional, them ndonjë CD nuk kem realizuar se shkaku materializmit është në pa shumë, është materializu gjithë shka, edhe keqë përdore, për atë shka kë neve kemë bodi një kongë, diçka për vitri, edhe të jemi aty me fansat tonë, përmendoj me publikun tonë, me popën tonë, me ata njerë që na du neve, më stilëm anash, kështu që nuk dhe të lëvdojmë shumë, dhe të jemë shumë modest në të që bojmë, po me gjithate jemi aty ku duhet jemi. Duhet theksojmë që jeni edhe përfaqësuesi tër grupit, duke qenë se ju sonte jeni bashkë me grupin tuaj këtu në organizimet e televizionit Koha për vitin e ri 2013. Prandaj, ndoshta mendimi i tyre do të më pëlqente, sepse kur janë më shumë antar akoma edhe më mirë bëhet intervista, por edhe pse nuk janë të pranishëm, jam shumë e bindur që je duke përcjell edhe mendimet e atyre. Cila është ajo situatë që të kujtojmë, ndoshta ka qenë situata më e sikletshme apo kur nuk e ditur se çfarë zgjidhje të japësh, ndoshta gjatë të rjetës tënde deri në ditët e sotme? Shife, jeta është sfidë për çdo ditë. Sfidon. E ka shumë raste në jetë që njeri u ngushtohet, i ngushtohet ai shpirti, po gjitha ato sfida, ato peripeti, ato mangësi që na përcjellin tonë vitin, mundohemi t'i kalojmë sa më lehtë. Nuk kam pas në një siklet të madhë, thuja, gjatë tanë vitin, edhe pse ndoshta ngatërrojmë ndo njëherë, në thomë, e kemi ma siklet kër ngatërrojmë ndo njëherë me data, kështone me njerëz, se gjithmona e pala tjetër neve ku jemi në prahenjë ndryshve familjarë, ata mendojnë që ne kemi ndo një sherë, po jemi shumë sinqertë me gjithë, edhe dojmë të jemi gjithmonë korrekt me ta, edhe më sta kuptojnë ata që është sherë ose në isen, se sinqerisht jemi sinqerë shumë, edhe nëse gabojnë në isen, unë publikisht ju kërkoj falje shumë, se jeta cilë sfide edhe peripetit gjatë, po mënej gjatë kësaj periude, një vit që ka kalu, e lejë më shumë vite tjera në stradë edhe në profesionin që e bëjmë, po, saktisht. Patëm edhe festën jubilare, 100 vjetorin e shpallës së pavarësisë së shtetit shqiptar, ku keni qënë në atë datë, ku keni qënë e angazhuar apo iftuar? Thëmë të drejten, ka qenë me të vërtet vit, që të themun, 100 vjetë që janë pak për një shtetë, ka qenë feste madhe. Une, isha, themë, dy dytë para institetit, se ajo vazhda e festave, e mbramive, ka qenë gati tanë vitin, ka qenë 100 vjetë, pavarësi. Kemi qenë të arra, restoran arra, me një mbramje, shumë mirë kemi kaluë, ka qenë një aktivitet i bëshkatarve të gjitha trojve shqiptare që gravitojnë Shqipni, Kosovë, Macedoni, edhe bën takimin kja arratin. Kalum një mbrëmje shumë mirë, thuje që nuk do të arrojë se ka qenë 100 vjetë, nuk është për çdo vjetë. Edhe do të themi që nuk është për çdo vitë, por me gjitha të lodhjen që e kanë patur shumë njërës, kanë thënë, okej, shpresojmë në zë 100 vjetori tjetër, po me më pak lodhje. Inshallah në zënë. Nuk e tim atë që. Projekte do të realizosh diçka para festës së vitit të ri apo me ato që ke realizuar deri tani? Para festës së vitit të ri kemi bën një këngë të mirë shumë, do ta ndëgjoj publiku. Jemi stërngarkuar gati me xhirim, me festa në për televizionet ndryshme, ja sikur televizionin tuaj, që kemi shumë respekt kemi. Ta them shumë sinqerisht që jemi shumë të respektuar. Tani kemi plan pas vitit të ri të bëjmë një emision. E kemi ndërmend një këngë ta bëjmë, një klip ta realizojmë. Sa do këtë jemi me njerës tonë, të jemi në vazhë të punës që e bëjmë, mës në shkel koha. Kur po bëshin në qëzimet, ishte një serenat. Do të në gëndoni një pjesë të saj? Po si jo.
Unë me këndu kërkom sa dush nga një zju. Pun tjetër nuk di. Nuk kërkojmë asgjë tjetër. Do të vini natë me kitarë, një natë me kitarë, edhe nga gjumi do të gjoju në ty, e të tje, etc. Shumë faleminderit. Cila është fjala e urtë që ju përdorni më shpesh, apo një shprehje që është pjesë e fjalorit tuaj dhe që përdoret jashtëzakonisht shumë në ndonjë situatë të caktuar? Kam një shprehje time ta njëjtën që i thëmë, Zoti më selasht kënë të rritun në të rruzën toksor. Dhe e thoni gjithmonë. Gjithmonë e thoni. E po është me të vërtet diçka, sepse si shprehje të regon që ju keni shumë mirësi brenda vetes dhe mendoni gjithmonë edhe për të tjerët. Paj, disi është kështu. Derisa njeri i ngithën, i ngohë, por nuk ja din kur ati të rriturit. Edhe për atë duhet kemi kujdes gjithmonë të themi Zoti më selasht kënë të rritur në këtë rrugë.